Prokuroria e Tiranës ka mbyllur hetimin për Ludian Zaimin, polici që qelloi për vdekje me armën e shërbimit kolegun e tij Çaush Saliun. Sipas këtij organi, Zaimi duhet të gjykohet për akuzën e vrasjes së punonjësit të policisë. Por ndërkohë mbrojtja e përfaqësuar nga avokati Arber Hoxha pretendon se akuza e ngritur ndaj Zaimit nuk është vrasje gjatë detyrës apo për shkak të saj. Ai arsyeton se vrasja është kryer për motive personale. Pra, profesioni që ata kanë si punonjës policie sipas mbrojtjes ligjore nuk duhet të marrë parasysh, pasi mund të kishte çfarëdo lloj profesioni e përsëri të kishin të njëjtin përfundim. 25 vjeçari me origjinë nga Skrapari qelloi 6 herë me armën e shërbimit kolegun 30 vite më të madh se ai, Çaush Saliasin. Ngjarja e rënë ndodhi para se efektivët e komisariatit nr. 3 të merrnin shërbimin e turnit të tretë, referuar dëshmisë dhënë nga autori, viktima e bullizonte.